Një prej vendimeve ma skandaloze e mora pi prej ve se me marr pi këtyne tjerëve po më bllokojnë, bile ndoshta prej ve by Liberta s'më bllokon. Ë është vendimi i vllavit madh me jau hek çmim pi çmimi 2000 euro për pastërtinë. Ju do të thoni, ja po se të paflliqt, po po po, të flliqt janë, gubana janë, po mund është në dhomë të rrëfimit, pra për klikime, për të bërë klikime, bëjnë vendime. Kjo është vendim për klikim, për më duk që u qërë që po bën vllavi i madh, po pengon publikun. Jo, jo, vllavi i madh s'e pengon publikun, hiç as lodhë për atë punë bile. Por uh, kjo është vendim për klikime. Tani, uh, A duhet me jau hek pi çmimit ka 2000 euro, nonsens total. Në fund ditës ata janë hi me jap show, nëse janë të flliqt, janë gubana, ë ë o dasht me ditë që po thirrin gubana. Edhe vllavi madh, pra e ka fajin nëse kanë thirrë gubana. Më vjen keq pi disa figurave aty mrena se kanë ndërtu karrierë mi shpall Big Brotheri si flliqana të shtëpisë, domethënë Banorë që janë mrena sot u shpallën, ju jeni flliqana prandaj p'ju dënojna, ju jeni gubana prandaj p'ju dënojna.